Luiz Ejlli rikthehet në muzikë me një këngë, dedikuar Kiarës. Luiz Ejlli, personi më i diskutuar i këtij Big Brother VIP Albania, ka regjistruar këngën e parë brenda shtëpisë, duke u rikthyer me një projekt muzikor pas shumë vitesh mungesë. Kënga titullohet Me ty dhe sigurisht që i kushtohet Kiarës. Kënga është publikuar në ditën e Shën Valentinit dhe Luizi shpreh ndjenjat e tij për Kiarën me fjalë të ëmbla. Muzika e këngës është krijuar nga Elgit Doda dhe prej këngës kemi shkëputur disa vargje. Veç du me të mbajt në krah e me të thanë sa shumë të du. Të lutem merri sytë e mi. Shikoje veten ti tek unë, veç du me të mbajt në krah, du me të mbajt e me të shtrëngu, ta dëgjosh ti zemrën time, se ka shumë për me të tregu, shprehet Luizi në këngën Me ty.